si vetë Amerikanë. Qështë duke qeveria, ministrat e qeverisë... Po më thonë edhe një vend tjetër, është zhgënjim total. Ma unë nuk du mi përsërit vetën, pa nuk muj me besu se Xhelal Sveçla është ministrë punët me. Nuk muj. E shod, nuk muj me besu. Për shka, të e keni rast, po keni po të sërmu policisë. Po e kanë pojë në fotografi. Unë e zdu, më kanë fyë, më kanë ofendu, më kanë thonë gjithë shka. Letë vazhdojtë, skater, se unë si të qonë anati, toni fyë jarë mas pari. Kështu që ja tha në rejë. Nuk kam problema, unë heqë, s'kam, unë nuk e kam, e qafën e trashe kam, nuk kam dertë, unë uki i bën punë që tonë vetë, nuk i vetë kërkon. Nuk muj me besu. Tu ja u mush qontat me gurë, jo me gurë, të farë bloka katërori i thejshin. A dinë kësut kockat ma, i thejshin. Kështë bëjë këtë gjelë? Gjelali mërë ma ata, ja u mush ka aktivistat qontat me athuj gurë krytë i lezve. Institucionit ma kredibil Kosovë. Ta është është minisë, unë nuk muj me besu. Nuk muj, adhe nuk... Hadë mëse më besonim më bërë, krejt ata që janë... Edhe ju ja keni ndimu pakat. Po, më falë, po, nuk e moj. Nuk, krejt njerës që së më besojnë, nuk më besojnë. Hini bërë në internet, hini në internet, qërë një fotografit, qatë gjelalin, me gurt, më lajt të jam hi policve, e jo një si speciale, po do polici rinë pra dhe me ka kapusht letrës a qanështë a i shtofit, në kryve, që ja thënë krytë leo, e mytë njerën. A di se e mytë njerën, mira ma tullë kryve. Po duke mja u hekë për qontave. Qaj është minister i rëmit. Nuk është hajgore kjo punë, është serioze. E tonë ministë të Kosovës e dinë, se i kanë pa fotografi. Nuk është... Du më thonë edhe një gjanë që... Po. Jam përqetësu shumë. Nuk mund është se shtetë me angazhu agjensinë e inteligencë. Më shku më jodhon ka 5 euro me lezve në kofi. Nuk mund është vele. Nuk. Po lezve, se mi lezve në shku. Po lezve, zyrtarve. Qysh, se kuptova. Po këtë hetimin që kanë boni për kofi, aki po. Po. Lezve akuzat. Po. Ku shokon ata njerëz që i kanë korruptu për lezve? Ja, po bëse shërbimi dogonës, edhe dogona ka një inteligencë. Ne, këshër pak ma felet që e ku shokon. Nuk mund është me angazhu inteligencën e Kosovës. Me akuzu pak policë i kanë marë. Nuk jam bërë përmi marë dhe terorë. Ka inteligencë edhe dogonë. Nuk i dini se kanë qenë OKI apo... Po këshirë pak ma fellë shë. Ta këjzë. Apo të dogonës. Ne gamë. Nuk mund është me bon as i veprimesh. Jam me liftu korupcionin. Jam me kriju institucione të regullë. Nuk jam me marë as 5 euro. As 1 euro. Po duhet me kalzu kredibilitet. Ministri punëve të nëndshme duhet me konë dikush. Po policë Xhelali pengon më shumë ti, se është aty të tjerë. Edhe të tjerë, ja, ne kam aki po bre atë ministrin e punës të jashtëm, të lutem, nuk kam respektin më të madh për familjen Gërvalle. 100 lidhje familjare kemi ta. Pa ekipave veprimet e saj. Nuk duam shumë në detale, ekipave veprimet, kam thënë edhe ti, janë ta disa njerëz që kanë mbetë vetë vendosur, janë stalinista. Nuk janë komunista, nuk mundesh me vendu ministër stalinist. E mi thimë më shku në Amerikë, mi thonë, hadë investoni. Nuk, banë, se ata bojnë hetime, ata meren me, e kanë zyret veçanta, gjdo kompanije madhe, pesatat voglat, e kanë zyren vrë, ku bojnë hetime, me kënd kanë punë, qëfar biografie kanë, qëfar njerëz janë, qëfar reputacioni kanë, nuk mund është me vendu njerëz në qeveri, unë e këmë mëndu. Verbërisht, shumë naivë, nështë ta. Ose kom anglisht të thënë wishful thinking, kom mëndu me fullnet mirë, se kreministri, a këtë bëhet Albini kreministri Kosovës, ka me marë vendimet mëlaja, ka me bashku krejt njerës të kombit mëlaj, me vendosë në përvenat vetë, me i gjithë një shqiptarë në Amerikë, i edukum në Amerikë. I ka gjithë, pa... një ministri në shëndëcisë për shumë prej Amerike ka marë. Po me vendos ambasadorin. Ka ardhur me kaubojka, ka ardhur. Ne gam. Ne gam. Ne gam. Nuk kam, kam familjar, nuk duam të vol. Filma në Amerikë. Nuk kam, ne kam, nuk ka kaubojkat nuk të bojnë transition. Jo, po tipik amerikan me se them me thirr të kanë Amerikë ka ardhur bashkë me kaubojkat. Duhet me marr njerëz me kredibilitet që e kanë dëshmuar çat kus se janë serioz. Unë nuk kisha marr pozitë për shtet, kur. Se ja di dobësit vetit, i dit metat e mija. Sot me më ofru pozit për shtetë, une nuk marë. Nuk marë se krejt bota më gje si shitstormve. Nuk mund nga mi degradu vendin tem me marë pozit në për shtetë, e të shi me dalë mja o spjegu dy janë se nuk kom shitarme, se janë fotografit me pusht maja, nuk bëna e punë. A kuptan, nuk mund nga tash Kosova s'ka nje me më rehabilitu mund.
nuk duhet me hargju kohë me mu. Se unë e kom bo pjesën ta me boja petë më kohë nevoja. Unë e kryi mision për Kosovën, po pozitë zyrtare nuk marë kërë, pse e di ku jam, e di që shmëshe bota mu. Nuk është më rëndësi, nuk mundëm tash me aspegu se unë jam njëri mirë, nuk jam maraknorë, më shumë. E kom emnin, më ka dalë, o kryja e punë. Për shkak luftës Kosovës, po, ku jeni marrë me... Kam emën, jam shetësjarën, fëmijëve të mi u thojë në për fakultetin, në për shkollë, bakinin babën tregtarë të armëve. Tregtarë të armëve, mas qenjeve njërzorin, mat këqit. Grupi dytë, mat këqitin ata që shesin gjem, të në shikta që shesin armëve, këta që shesin droga e në ma, mat mirë. Të më në të ranglistët. Tash mu më ka kapë që e listë. Nuk mu në onë tash Kosovës, ka nga me më hekë mu. Këta që i ka kapë e listë, nuk du të më konë aty. Për hatët Kosovës, dhe të me gjithë njerëz me kredibilitet, me integritet, me kulturë, me aftësi profesionale. Kemi, mës me pas skadër. Pas, po ta mu shynin, asë një pikëtë. Asë një një Për shahë besnik bestimi, po, që është... Profesor i shkelqyshëm. Po nuk, besnik është besnik. Profesor i shkelqyshëm. Me shumë e mirë jemi. Po nuk mundet, besnik beslimi nuk ka asë një huri, asë kapacitet, as provoj më shku më balafaqu me ujqë të Serbis në Bruxelles. Nuk ka, kuptan, a i vetë du të mi ditë, për vetën e vetë. Du të mi a ditë halin vetit. Ma i pari shartë, ma është mi a ditë halin vetit. Unë i a di halin vetit. Ta du të një politikë, politikë, më Kosovë, po nuk mund është, po nuk mund është, po duhet me ditë për hatët Kosovës, bre, për hatët sakrificë, për hatët... Një vetë vetës është problem. Po me i kalzu dikosh, po hajde si ka se njoj një vetën, kriministit me njofë. Me thonë, një gamë, nuk je për këtë punë, ta gjojmë për një punë, të hapim një rovë. Dhe fërsh të hapim, edhe do benefite për hapim. Po jo me na përfajsu njerës një dhe një. Pra, asë një për këtune nuk është që për ta mundësynë prej... Asë njoni nuk thonë që kjo për mashallah. Nuk është, kur një.